Kryeministri Berisha ka ironizuar programin politik të opozitës për vendosjen e taksës progresive nëse vijnë në pushtet. Sipas shefit të mazhorancës, rëndimi me taksa të larta i bizneseve të mëdha do të godiste rënd ekonominë e vendit. Ata të cilët premtojnë taksën progresive nuk bëjnë gjë tjetër vetëm shëtisin. Manifestin e Karl Marxit në për si përmarje kodrat, fushat, malet e Shqipëris, por ai ju jap fjallin se nuk ka tardhme s'do kthehet kurmë. Ata që mendoj se mund të pasuroj të varfurit duke shkatruar të pasurit, ata shojnë ëndra me sy hapur në diell. Ajo është rruga më e sigurt e nisjes të varfërve, e kalimit tyre nga varfëria në njeri. Nga qyteti Beratit, kryeministri Sali Berisha ka premtuar mbështetjen e qeverisë ndaj investitorëve të huaj dhe vendas, në mënyrë që çdo kapital dhe investime tyre të ketë sukses. Deklaratat e kreut të ekzekutivit u bën gjatë inspektimit të punimeve për shpimin e puzit në Shpirak 2. Ky është pusimi i thellë i hapur në vend për kërkimin e naftës, që shkon deri në 6100 metra. Zoti Berisha tha se vetëm gjatë këtij viti janë investuar 800 milionë dollar në sektorin e naftës.